Një delegacion i Parlamentit të Kosovës ka zhvilluar një vizitë zyrtare në Lezhë, pasi u pritën nga Kryebashkiaku Perëndreu, kreu i Parlamentit të Kosovës Glauk Konjufca, së bashku me anëtarë të kryesisë së kuvendit u ndalën në vendvarrimin e Skënderbeut. Në deklaratën e tij Konjufca u ndal tek rëndësia që ka Lezhë për popullin kosovar, jo vetëm sa i takon turizmit, por edhe afërsisë vllazërore. Kam kënaqësinë që të jem Lezhë, të kemi një mikpritje vërtet vlazërore, nga kryetari i Lezhës, jemi këtu bashkë me edhe antarët kryesisë së kuvendit, patëm një vizitë shumë miqësore dje edhe me kryetarën e kuvendit Lindita Nikola. Sot kemi ardhur në Lezhë dhe jemi këtu në njërin prej vendeve historikisht më të rëndësishme për kombin shqiptar. Kuvendi i Lezhës është njëra nga tri ngjarjet më të rëndësishme të kombit tonë, kurse personaliteti dhe figura e Gjergj Kastriotit Skënderbeut pa dyshim që është më e rëndësishmja historikisht për kombin shqiptar. Luftrat e tij të lavdishme, por edhe qëndresa e tij madhështore, ndodhen në themel të identitetit dhe të vedijes tonë kombëtare. Kjo është edhe arsyeja pse ne jemi shumë të lidhur kombëtarisht edhe si Kosovë me Lezhën, por nuk na lidh vetëm historia, por edhe përditshmëria. Lezhë është një vend shumë i dashur edhe turistik për popullin ton, për qytetarët ton, të cilët vinë masivisht për t'i kaluar pushimet e verës dhe gjejnë e hasin këtu një mikpritje e cila i lidhë edhe më shumë, i frymëzon edhe më shumë që të vinë vazhdimisht. Kryebashkiaku i Lezhës Perëndreu shprehu mirënjohje të thellë për bashkombasit kosovar që sipas tij luajnë rol kryesor në zhvillimin ekonomik të Lezhës përmes turizmit. Ai vetë, po gjithë shqiptarët e Kosovës, e kanë Lezhën tashmë si pikë referencë, jo vetëm për historinë që lidhet me Gjergj Kastriotin, por edhe për atë që kryetari tha për turizëm. Dhe ne jemi absolutisht falënderues për gjithë kontributin që shqiptarët e Kosovës japin në ekonominë e Lezhës. Pa ta, ne nuk e bëjmë dot. Lezhëa me një farë mënyre tashmë është pjesë e shqiptarëve të Kosovës, ose më thonë më mirë, e gjithë shqiptarëve nga gjitha trojet shqiptare që vinë tu dhe gjenë mikpritjen e ngrohtë, gjenë mundësi të arta pushimi, gjenë objektet historike që lidhen me gjenezën tonë shqiptare. Kryebashkiaku Ndreu në mbyllje të fjalës së tij tha se Kosova ka mundësi të shumta në zhvillimin e turizmit malor dhe aty shqiptarët e Shqipërisë mund të japin kontributin e tyre.